5 raste të dyshuar me koronavirus në Shqipëri janë testuar në laboratorin e Institutit të Shëndetit Publik dhe kanë rezultuar negative. Aktualisht në vend nuk ka asnjë pacient të dyshuar si bartës i koronavirusit të ri. Këtë fakt e ndau ministri Augerta Manastirliu me deputetët në Komisionin e Shëndetësisë, ku ishte thirrur të raportonte për masat mbrojtëse të marra nga dikasteri i saj. Manastirliu shtoi se zgati një strukturë pritëse për të prekurit, edhe pse asnjë i tillë nuk është raportuar deri më sot. Aktualisht IShP mund të kryejë diagnozën konfirmuese pra për koronavirus dhe brenda datës 15 do të kemi mundësi pra të kryejmë edhe specifikisht diagnozën për koronavirusin e ri. Ka patur 5 raste të dyshuara për koronavirus me një historik udhtimi me Kinën, janë testuar brenda 8 orëve nga laboratori virologjisë në IShP dhe nga ku kanë pra rezultuar negativ për koronavirus, duke konfirmuar edhe një herë faktin që Shqipëria nuk ka asnjë rast të konfirmuar me koronavirus. Sa i takon situatës së gripit sinor të tipit A në vend numërohen 4% më shumë të prekur se një vit më parë në të njëjtën periudhë. Ministria u bëri thirrje veçanërisht prindërve t'i drejtohen 4 qendrave shëndetësore për të vizituar fëmijët e tyre. Garantoj se shërbimin do ta marrin si në urgjencën e pediatrisë në QSUT. 2500 vizita dhe shërbime ofrohen nga qendrat shëndetësore 24 orëshe në Tiranë, prej muajsh ofrojnë shërbime për moshat pediatrike dhe gjithashtu dhe konsulta dhe vizita me të njëjtin pikërisht profesionalizëm si që ofrohet në qendrën spitalore universitare në Tereza. Manastirliu tha në Komisionin e Shëndetësisë se janë marrë masa duke njoftuar edhe spitalet private në rast se identifikojnë ndonjë rast të dyshuar me koronavirus, teksa shtoi se është gati plani për çdo situatë sipas shkallës së rrezikshmërisë.